ta shpjegoj. Ajo tha një gjë që ne do të kemi 4 mandate ta shpjegoj, në gjirokastë. Që do thot, zotëri, 4 mandate. Po pra 4 mandate. Po mos u merr tek rezultati. Jo, të numri rezultati. Mandateve. Ti u morë me deklaratën një ministre. E cila tha, marim 4 mandate, 4-0. Po. Ajo nuk e din fare formulën e shpërndarjes mandateve. I bie që 83-84% të votave ti marrë që të marrë 4 mandate. Po nuk ka rëndësi kjo. Është më absurd gjë. Po s'ka rëndësi kjo. Është më absurd gjë. Po tani ajo skandalore problematike. Pavarësisht sondazhit, ta çoj iden ku është kanë. Pavarësisht sondazhit. Do dalë 3-1 PS-ja. Pavarësisht sondazhit. Ose 2-2. Do të thotë se prapë janë kanë mandate. Pavarësisht sondazheve që ka bërë ajo, sondazheve klientelistë për shkak të privatizimeve të ndershme të pandershme që u ka dhënë njerëzve të Partisë Socialiste, ka dhënë sondazhe të tjera. Ka një sondazh shumë Zoti Hagle, ka një sondazh mbi 90% e shqiptarëve, edhe të anëtarëve të Partisë Socialiste kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pra, një zonë zgjedhore, sepse votuesit duan të hartojnë një kontratë sociale me të zgjedhurin e tij zotëri. E tyre. Pra, është një sondazh. Ky është ideja më e madhe që mendonin që ka ardhur koha që të ketë rotacion në Shqipëri? Pa diskutim. Dhe këtë rotacion e përfaqëson PD-ja? Po rotacioni moral ka ndodhur zotri. Ku ka ndodhur? Po ka ndodhur, ke një qeverin SPAK. Po më mal. Ke një qeverin SPAK. Kryekryetarin e Bashkisë Tiranës të akuzuar në SPAK. Ku ke akuzoi? Po si është akuzuar? Këtë, edhe po historia e kumullave pas shpinë, është edhe e Ramës, edhe e Rën Veliajt. Gjithë drejtorat më të rëndësishëm të Rën Veliajt janë kontrolluar, është bllokuar dokumentacioni, kompjuterat dhe janë në SPAK. Dhe ai thot tash mbas shpine. Pra, si ka mundësi që gjithë drejtorat më të rëndësishëm bashkisë që kanë të penalizuar dhe kryetari i bashkisë nuk dinë të gjë.